Qeveria shqiptare po e sheh Kroacinë si një bashkëpunëtor të vyer për integrimin, duke kërkuar prej saj ekspertizë dhe këshilla për të përballuar rrugën burokratike drejt Bashkimit Evropian. Për këtë arsye, ministri I jashtëm Igli Hasani ishte në Zagreb, ku u prit nga kryeministri Andrej Plenković dhe mbajti një konferencë shtypi me homologun, ku hodhi idenë se ka ardhur koha që dy qeveritë të zhvillojnë një mbledhje të përbashkët. Shqipëria është mirënjohëse për mbështetjen e vazhdueshme të Kroacisë për integrimin në Bashkimin Evropian vendit tonë dhe vendeve të tjera të rajonit. Pas ndarësimit në Kroaci të Kroacisë në Bashkimin Evropian, arritjet tuaja janë inkurajuese edhe për ne. Gjykuam se ka ardhur koha për një takim ndërmjet dy qeverive, pasi jemi të bindur se ky ndërveprim do t'i japë një dimension të ri më të plotë bashkëpunimit dy palësh. Shqipëria gjithnjë më shumë kërkon ekspertizë nga Kroacia sepse ky vend pati sukses të antarësoj shpejt në Bashkimin Evropian dhe po ashtu është I ngjashëm me ne si një vend I Ballkanit që ka përshkruar këtë rrugë. Kroacia është shembulli pozitiv dhe shtytës I arritjes qëllimit të antarësimit në Bashkimin Evropian, tregues se përpjeket dhe këmbgulja shpërblen. Modeli juaj është veçanërisht I rëndësishëm për ne që ta implantojmë në procesin tonë të integrimit. Dhe për këtë diskutuam si shkëmbejmë dhe të vëmë në praktik njohuritë tuaja në negociatat e ndarësimit dhe ndihmën që na keni ofruar në këtë proces. Gjerastin t'ju falenderoj për asistencën tuaj konkrete me ekspert integrimit për ekipin ton negociator. Hasani e falenderoj homologun kroat edhe për mbështetjen e vazhdueshme që Kroacia I ka dhënë dhe I jep Kosovës, ndërsa e garantoj vendin antar të BE-s se Shqipëria do të vazhdojë të kryejë reformat sikur antarësimi të ishte nesër.